Në vijim të punës së pandërprerë për dokumentimin e plotë të ngjarjeve kriminale të ndodhura si dhe për vendosjen përpara përgjegjësisë ligjore të autorëve të dyshuar, strukturat hetimore të komisariatit të policisë së Lezhës në bashkëpunim me drejtorinë vendore të policisë së Lezhës, fal një punë hetimore profesionale si dhe fal veprimeve të shpejta dhe të koordinuara policore, kanë finalizuar me sukses operacionin policor të koduar ndjekja, në kuadër të të cilit është zbardhur në kohë rekord vjedhja në një karburant, janë identifikuar dhe kapur dy autorët e dyshuar si dhe janë gjetur dhe sekuestruar sendet e kundraligjshme të përdorura gjatë krimit. Si rezultat i operacionit policor të koduar ndjekja u arrestuan në flagrancë shtetasit David Lalaj, 21 vjeç dhe Mark Lalaj, 16 vjeç, vëllezër, banues në Shenkoll në Lezhë, për veprat penale vjedhje me armë, mbajtje pa leje e armëve, armëve shpërthyese dhe municionit, si dhe prodhim dhe shitje lëndëve narkotike të kryera në bashkëpunim. Dy shtetasit e arrestuar gjatë mesnatës së datës 22 shtator kanë shkuar me motociklet në një karburant në Shenkoll dhe nën kërcënimin e një arme zjarri kallashnikov, i kanë vjedhur shitës si xhiron ditore dhe aparatin celular. Të dy shtetasit janë larguar më pas me motociklet. Fal kërkimeve intensive nga shërbimet e policisë janë gjetur të fshehura në një zonë më shkurre në një banesë të braktisur, arma zjarrit kallashnikov, motocikleta, skafanda motocikletës dhe veshje që dyshohet se janë përdorur nga dy autorët të dyshuar për të kryer vjedhjen. Sendet e kundraligjshme u sekuestruan në cilësinë e provës materiale. Gjithashtu gjatë kontrolleve personale dhe në banesën e të arrestuarve u gjetën dhe sekuestruan aparati celular që i kishin vjedhur shitësit të karburantit, si dhe një sasi lënde e dyshuar narkotike kanabis.